Konferenca e organizuar nga Këshilli Shqiptar i Atlantikut për çështjet e sigurisë në Ballkan ishte një rast ideal për ambasadorin amerikan Aleksandër Arvizu për të komentuar një temë që ka nxjerrur debatin jo vetëm në Shqipëri, por që ka caruar dhe marrëdhëniet me disa nga fqinjet e saj. Retorika e fortë nacionaliste që ushqeu lindjen e aleancës kuqezi, por më së shumti përdorimi i toneve nacionaliste nga kryeministri Sali Berisha në vigjilje të festimeve për 100 vjetorin e pavarësisë dhe më pas, shihet si një lojë me zjarrin nga ambasadori amerikan. Recently, various political actors in the fundit aktorë politikë të ndryshëm në Shqipëri kanë kërkuar të përdorin mesazhe negative të fokusuara në etnicitetin për qëllime të ngushta politike. Kjo është një lojë rrezikshme. This is a dangerous game. Ethnic tensions once aroused are difficult. Tensionet etnike nëse zgjohen një herë janë të vështira, në mos të pamundura për të parashikuar ose kontrolluar. Është domosdoshme që personat përgjegjës të përmbahen nga ndezja e ndjenjave etnike si brenda ashtu dhe jashtë Shqipërisë. Retorika dhe veprimet nacionaliste, përveç se mund të destabilizojnë potencialisht rajonin e dëmtojnë reputacionin e Shqipërisë, ambasadori Arvizu, ndërsa nënvizoi se Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin një ndryshim kufish. Let me be crystal clear, absolutely. Më lejoni të jemi qartë si kristali, absolutisht i qartë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e mbështesin ndryshimin e kufive kombëtare në rajonin e Ballkanit. Çdo përpjekje për ta bërë këtë është kundërproduktive dhe destabilizuese. Kryeministri Berisha, jo më larg se 2 ditë më parë, caktësoi se Shqipëria nuk ka pretendime territoriale, ndërsa i mëshoi ide se albanofobia në rajon është ende një problem sipas tij. Ai tani po përdor sloganin të bashkuar me njëri tjetrin, të bashkuar me Europën, por sipas ambasadorit amerikan, mesazhet duhet të jenë të qarta. Given the positive role that the government of Albania has played, duke parë rolin pozitiv që qeveria e Shqipërisë ka luajtur tradicionalisht në ruajtjen e marrëdhënieve të mira me fqinjet e saj, ndisim drejtuesit e saj që të jenë të qartë në këtë element. Zgjedhjet nuk duhet të jenë një justifikim për të dërguar mesazhe të përzierë. Sipas ambasadorit Arvizu, fjala për një Shqipëri të madhe e të rreme është një shpërqendrim nga problemet shumë reale me të cilat përballet Shqipëria sot, dhe votuesit nuk duhet të bien prej kësaj, tha ai, ndërsa theksoi se dhe thirrja e fundit nga aleanca kuqezi për referendumin për bashkimin Shqipëri-Kosovë nuk i shërben as aspiratave të integrimit euroatlantik të vendit dhe minon përparimin e arritur për stabilitetin dhe paqen rajonale, si dhe lëvizjen drejt integrimit evropian. Retorika nacionaliste alarmoi fqinjet juglindor të Shqipërisë. Presidenti Maqedonas dhe ministri i jashtëm grek anulluan pjesëmarrjen e tyre në festimet e 28 nëntorit. This may seem like a minor consequence. Kjo mund të duket si një pasojë e vogël, për disa ndoshta si ato shënimet në fund të faqes, por është diçka që ofron marrëdhënie, pengon komunikimin dhe bashkëpunimin dhe bën që zgjidhja e çështjeve të pasqyrura të bëhet shumë më e vështirë. Dhe ne Shtetet e Bashkuara i kushtojmë vëmendje kësaj. And we the United States take note of it. Këto zhvillime kanë tërhequr edhe vëmendjen e Brukselit, si dhe përfundimet e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, ashtu dhe në rezolutën e djeshme të Parlamentit Evropian u përfshin paragraf në të cilës Shqipërisë i kërkohet të evitojë deklarata që shkojnë kundër marrëdhënieve të fqinjësisë së mirë. Për zyrtarët e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.